Mirë, do të flasim për situatën e energjisë, duket se rreshtjet e ditëve të fundit, apo zhvillimet për sa i përket modit e ditët e fundit, duket se kanë kthyer përmbys gjithë situatën. Pak ditë më parë, qeveria shqiptare ishte e detyruar që të blinte energji për të përballuar situatën në vend, e sot duket se është përballa faktit për ta shitur atë. Do të kemi një komunikim online, Azmer Dulevic, ekspert për sektorin energjetik. Zoti Dulevic, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Everest. Duke parë zhvillimet e ditëve të fundit, si mund të ta komentojmë ose si paraqitet situata për sa i përket sektorit energjetik? Për sa i përket sektorit energjetik, mund të ndajmë në dy pjesë, për hir të vërtetës. Së para, kuptohet që kemi një prodhim të energjisë elektrike. Dhe e dyta, që është për mendimin tim kryeput, le të themi, keq menaxhim për sa i përket sektorit, për një arsye shumë të thjeshtë që besoj se do ta cekim në vazhdim, por ajo që duhet të them në këtë moment dhe për të qetësuar qytetarët, mendoj se fasha prej 800 kWh nuk do të aplikohet paktën për muajin dhjetor, sepse rezerva hidrike është siguruar dhe nuk ka vend dhe nëse do aplikohet, do ishte le të themi një çmenduri nga ana e qeverisë. Zoti Dulevic, duke parë të dhënat e fundit, por edhe akuzat publike, pse keq menaxhim? Pra nga një anë qeveria thotë se shkarkimet janë të domosdoshme, nga ana tjetër edhe ekspertët, por kryesisht edhe opozita thotë se po keq menaxhohet kaskada. Unë do ndalem pak për sa i përket çmimit që është bler energji elektrike dhe çmimit që ne po shesim aktualisht sot. Para disa ditësh është siguruar energjia nga data 19 deri në datën 4 dhjetor me një çmim rreth 228 euro megavatori. Kurse sot ne kemi arritur të shesim rreth 8048 megavator me një çmim prej 82 eurosh. Pra, kuptohet që është një diferencë shumë e madhe. Pra, ne kur kemi nevojë për energji elektrike, blejmë shumë shtrenjtë në momentin që kemi tepritë energjie, e shesim me çmim shumë të ulët. Dhe atjetër, kjo vjen për një arsye, sepse bursa e energjisë elektrike në vetin tonë, bursa Alpex, duhet ishte funksionale në muajin nëntor, çfarë rezulton që nuk është funksionale, në muajin nëntor nuk do tjetë asë në muajin djetor është ten, që mund të vjetë në funksion pjesërisht në muajin janar. Pra mungesa e bursës ne në qonë në momentin që jemi, dhe normalisht që kjo vjen, le temi, pa tjetër një keq menaxhim nga ana e drejtuesve të sektorit, që mund të japim përgjigjet konkrete pse nuk është funksionale bursa e energjisë elektrike. Po, duke marrë parasysh faktin që, siç ju e thatë, ndoshta pak ditë më parë është bler me 228 euro, ndërsa sot po shitet me rreth 82 euro. Sipas analizave, tre herë ndoshta më lirë edhe sa bursa ku ne referohemi, jo bursës e cila mungon, po bursa ku zakonisht Shqipëria i referohet. Pse ky çmim? Ky çmim më patjetër vjen sepse nuk arritëm dot ta shisnim energjinë elektrike. Madje ne patëm prodhim më tepër se 8048 megavator ditën e sotshme, por askush nuk po e blinde edhe për arsye burokratike. Dhe a e dini çfarë, edhe Kosova, keku i Kosovës, nuk pranoi të merrte energjinë tepricën e vendit tonë. Për një arsye shumë thjesht, sepse nuk pranoi të fikte termocentralet, sepse i dilte kosto më e lirë prodhim me termocentral për të siguruar energjinë ditore, se sa ta importonte nga vendi ynë. Pra, kuptohet, është çështje burokratikësh për sa i përket çmimit, nuk duhet të aludoj që të them që mund të ketë arsye të tjera. Përgjigjet më të sakta patjetër duhet i japin në drejtuesit e keshit. Pse termocentrali në Kosovë del më lirë se 82 euro sa do e merrte në tregun shqiptar? Aktualisht kështu i bie. Pra refuzimi nga ana e KEKU-t, ky ka qenë ose le të themi reagimi zyrtar pse nuk e kanë marrë. O zoti Dulevic, duke parë shifrat për mënyrën se si ne blejmë energjinë dhe nga ana tjetër mënyrën se si e shesim, Ju mendoni dhe gjykoni se ky problem është drejt për drejt lidhet me mos krijimin e një burse në vendin tonë, apo janë edhe arsye tjera për mënyrën se si është organizuar i gjithë, po themi, skema tregut energjetik në vendin tonë? Patjetër, nuk është vetëm ky faktor. Janë dhe shumë arsye të tjera. Për shembull, nga një investigim që unë kam bërë dhe vetë,
kuptohet çmimi ose më saktë energjia e siguruar gjatë pak të 8 muajve të fundit, më rezulton që është bler pikërisht duke referuar bursës hungareze UPEX që ne i referohemi, pikërisht në ato data ku çmimi i energjisë ka qenë më i shtrenjtë. Pra nuk më rezulton asnjë rast paktën me aq sa unë kam parë që të jetë bërë rezervimi i energjisë në ato ditë kur çmimi i energjisë ka qenë më i lirë referuar bursës hungareze të energjisë elektrike. Pra, nuk e di për çfarë arsye është bërë kjo tradativë ose kur është siguruar energji elektrike, por kjo është një situatë e paqartë që ngre shumë hije dyshimi. Por nuk është vetëm ky problem që ne jemi aktualisht. Në djenin, besoj edhe tuaj, por edhe teleshikuese, nga muaj tetor, ne kemi marrë dhe dy tece lundruse, apo jo? A dini ju, janë funksionale këto tece, apo jo? Nuk janë funksionale. Po punohet për infrastrukturën që do të lidhë rrjetin, apo jo? Për një arsye shumë thjesht nuk janë funksionale, se janë teje të amortizuar. Pra nuk janë funksional, pra nuk është bërë asnjë demonstrim. Dhe ajo që është interesante që duhet të them për teleshikuesit është që nga taksa tona po i merren 94.000 dollar çdo ditë. Pra kostoja e tyre është 94.000 dollar në ditë. Pra nuk është funksional. Pra prandaj e thash dhe më herët janë shumë arsye. Pra duke i kthyer përgjigje pyetjes tuaj, pra nuk është vetëm pjesa e bursës, por termocentralet, sistemi, rrjeti i amortizuar, mungesa e investimeve, transaksionet e vonuara, mungesa e sigurimit të energjisë elektrike, çfarë na sjell në këtë situatë ku jemi sot, që ne e blejmë energjinë me çmim shumë të lartë dhe shesim më gati siç e thanë dhe ju 3 herë më lirë se sa e blejmë. Zotë Dulevic, kur flasim për energjinë, sidomos në kushtet kur ka reshje të dendura shiu, i referohemi kryesisht kaskadave kryesore. Çfarë po ndodh në këtë situatë me, po themi, hidrocentralet e vogla, apo me sektorin privat në këtë drejtje? Përsa i përket sektorit privat, sektori privat është në maksimumin e prodhimit në djenin time nga hidrocentralet private, hidrocentralet e vogla, dhe korporata elektroenergjetike shqiptare ka detyrë ligjore që pikë spari t'ja blej këtyre hidrocentraleve private energjinë dhe t'hapi portat dhe mos prodhoj më shumë vetë. Pra, hidrocentralet private janë kapacitetet e tyre maksimale të faktë në ditën e djeshme dhe ditën e sotë. Duke ju referuar kësaj situate, por edhe ajo çfarë parashikohet nga ana tjetër, do doja të pyesja për diçka ndoshta duket teknike, por që të paktën kur lexon duket pak interesante. A i mungon keshit korporatës elektroenergjetike, i mungon një instrument ose një mekanizëm që të parashikoj sakt kohën, duke marrë parasysh se para 3 ditësh ka bler me një çmim kri për energjinë dhe 3 ditë më vonë është i detyruar që ujnë që shkon për energji ta derdh duke këtyrë thjesht në përmbytje dhe jo prodhim energjie? Pyetja është shumë saktë dhe të falenderoj. Keshi pa tjetër e ka një institut që merret ose le temi paguhet pikërisht për këtë punë. Pra për të kryer matjet çdo një orë. Pra çdo një orë kryen matjet sa është rezerva hidrike, sa do jenë prurjet, parashikimet në advance, sepse hidrocentralet janë objekte të kategorisë parë ose të kategorisë së veçantë që mbrohen me ligj. Pra është instituti dhe instituti duhet mbaj përgjegjësi, por duhet të thënë në vendin ton mungon institucioni dorëheqjes, askush nuk jep dorëheqjen. Pra ne listuam edhe së bashku shumë le të themi anomali ose problematika dhe askush nuk mban përgjegjësi. Pra duhet të vijë një moment që dikush të përgjigjet, pra të japë përgjegjësi, duke filluar le të themi nga drejtuesit e keshit edhe më lart, pra pse jo edhe në rang ministror, pasi kjo situatë le të themi nuk është e pakuptim paktën në këtë moment dhe nuk dihet sa do vazhdoj. Pra këtu edhe kur bëhen politika ose merren nisma janë më tepër për mediatike sesa faktike dhe teknike. Duke u referuar situatës që kemi sot, por edhe asaj çfarë parashikohet, jo nga keshi, por çfarë parashikohet kryesisht nga stacionet tjera, a mund themi se kundrejt një situatë problematike, një situatë të zymt përsa e përket energjisë, duket se ndoshta Shqipëria nuk do ta ketë kaq problem në muajt e ardhshëm për shkak edhe të motit edhe të kohës, duke marrë parasysh faktin se ne kemi thuajse 100% energji që është hidrike?
Shiko, për sa i përket kësaj çështje, ne do ta vuajmë të problem. Për një arsye shumë thjeshtë, siç e thatë ju, ne 100% 98% e energjisë e prodhojmë hidro. Duhet bërë diversifikimi sistemit. Pra, duhet të mbështetur ose duhet marrë nisma nga ana e qeverisë jo private për të gjetur forma alternative të prodhimit të energjisë, pra nga dielli, nga era e me radhë. Pra jo vetëm nga hidro, sepse gjatë verës përsëri nuk do ketë rreshje. Dhe po s'pati reshje, ne do detyrohemi të dalim në import, pra të blejmë. Dhe do jemi të varur pa tjetër nga çmime dhe luhatjet e bursës. Pra duhet ta shfrytëzojmë, pra kemi pozicion strategjik e ka vendi ynë. Pra ka shumë ditë me diell, ka dhe masa ajrore që mund të përdoret për panelet eolike dhe këtu duhet jetë fokusi. Kurse ajo që unë shikoj nga ana e qeverisë këmkul dhe vazhdon dhe thot që do vazhdoj me implementimin e projektit Skavicës. Imagjino, të jetë dhe Skavica, imagjino, do përmbyten edhe zona tjera do vi moment dhe do jemi të varur përsëri po nga reshjet. Pra do kemi reshje apo s'do kemi reshje. Mirë, Zoti Dulevic, unë të falenderoj për gjithë argumentat që sola. Faleminderit.